Dita e djeshme shënoi 24 vite që kur forcat shtetërore serbe kryen masakrën e Dubravë ndaj të burgosurve shqiptarë. Ngjarja alarmoi opinionin vendor ndërkombëtar. Akti barbar shpërfaqi dhe një herë mundësinë e regjimit të Millosheviçit. Mediumi prestigjioz amerikan The New York Times në nëntor të vitit 1999 kishte publikuar një artikull të gjatë për masakrën e Dubravës. Era e keqe e tmerrit vazhdon në një burg në Kosovë. Kështu titulloi artikulli New York Times, i cili tregon se si dhe disa muaj pas masakrës në podrumet e ndërtesave gjaku qëndronte ende i ngjitur në dyshemë.